edhe pejgamberi sa selam ka pas embargo. Janë kon të ndryshme dhe të shumta, por se njëri prej embargove që e ka pas pejgamberi sa selam ka shkon edhe Ebu Talibi, miqja i vet. Ebu Talibi ka kon ligjë Allahu ta zëgjel. E ka lënë ashtu Allahu ligj. Pse e përmend me Ebu Talibin? Kjo shkon mushrik, ka vdek si mushrik. Ama Allahu zëgjel ka dash që këtë din, këtë fej me ndihmu edhe me mushrik. Edhe me jo musliman. Që me tregu se kjo fej është e drejt. Këtë punë e din edhe mushrik. Pa ma parasy sa kanë me pranua, s'kan me pranua. Ma edhe ato e din. Që kur kush mustot e zëllat se diune. Edhe një ditë prej ditëve me kasit mledhen edhe shkojnë të Ebu Talib, i thënë, oj Ebu Talib, aj gjali vlajtant, në e hangër shpirtin në e, kështu po foli. Po dela gjën qabe, po në asha, është në e ndru fejen, e ka orë me një fej të rej, e s'po në lenë ratë, e po në ngucë ato putat që i kimi, ato idhuj që i kimi, po thotë kjo i keq, kjo i keq, kjo i keq, e po në thotë se në feja jo në është dalash, dhe një qëmbafe tjera e remisin. E me një farë mënyrë ja mushin menën pak Ebu Talibit. Ebu Talibi kush është? Është baba i Alijes radhiallahu anhu. Ebu Talibi është baba i Alijes radhiallahu anhu, miqja i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Gjelin e vllajt e ka musliman, e vladin e ka musliman, ki vetë është jo musliman. Ama më shumë të ndihmon fejen ki. Kjo është ai cili më shumë t'i ka dhënë krah pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka pas prop sahabi, plot sahabi tjerë. Ka pas plot njerëzit fort tjerë. Ebu Talibi ka ndihmu më shumë ti pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe Allah e ka lënë liç që këtë burr me lëvdru për këtë punë të mirë, edhe çka me kallëzu se ki ka bënë një punë shumë të madhe. Por se ta dini një send, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Ebu Talibin e ka pas shok dunjallëki, jo shok feje. Jaran dunjallëki e jo jaran të fejs. Që duhet mi da këta. Që duhet mi da. Edhe që me kuptu se muslimoni mundet me pas dhe një shok i cili është qafir. Në prish pun. Mundesh me pas shok i cili është qafir. Ama nuk ban me dasht atë. Për shak se aj ka që tërfit. Je ki shok. Je besnik me ta. E nderon dhe respekton. Ama qka nuk ban me pas dashurit e madhë ndajti për shak se aj është jo musliman. Sikur se ndodhë me disa. Sa të hoqë, unë e kam një shok shka, një shok musliman. Skave ki shkave, kam mës me dashbe. Ka dalë, themi, ti ban me pas shkave në shok. Ama me dash, ma shumë se muslimoni këtu ki problem. Pse feja juve ju dalan. Ti i ki shokat, e nderon, e respekton, i ban dark, i ban drejk, e qonë ku dush me qu, kësë me rath, ama nuk ban me trahtuat, nuk ban me rejtat. Ama nuk ban me dash, përkësa këse a i me ti dalan, me një pike, cita pike ka emrin fej. Edhe Ebu Talibi një ditë e thirë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me një mbledhje, i thotë, o djali vllavet. Kështu i thotë, jap në ahi, o djali vllavet tëm, thotë, hajtë pak punë këtu me mua. Thotë, to me kasit janë qu pesh. Janë qu konkret, edhe po thonë që unë të heki dorë prej teje. A ka be ka thonë mundësi që ti me fol pak, ma pak. Mos vashoj fejnë atinve, mos din qabe para krejtve të folisht që shqit lafe, e mos din me thonën se këto putat janë gjenem, mos din me vasha fejnë atinve, e pak, le dhe gojen. Këtë ka dash me a thonë Ebu Talibi për nga meri sallallahu alajhi wasallam. Edhe sikur se Ebu Talibi ka dash që mu largu pak për nga meri sallallahu alajhi wasallam. Edhe Muhammedi sallallahu alajhi wasallam i a thot këtë lafë, është thonë një historike, të cilën thonë e du të me thonë qdo musliman, kur ti vjen puna, stani pani. Si vjen puna stani pani, kur të dvere dikush të tote, jalen e fejnë një aska. Për nga mejë sasëllëm, edhe pse ka pas 2000 krah të fort e Ebu Talibit për momentin, i a thot këtë fjallë të madhe. I thot, ja ammahum, lëu wadhu shemse fi jemini, u al kamere fi jeseri, ala en etruke hadhe lë emr, hatta ju dhirohu Allahu, au ehlike fihi, ma të rektuhu. Thot, o mi gjenë. Thënë, dëgjë shka po të thamë. Sikur se thëtë me marë dhe me ma vëndu djelin në krahën e djathtë. E honën në krahën e majtë. Dhe më këtë për misu pa me mi vëndu. Që me elonë këtë fe. Edhe sikur se vjen puna që une edhe të shkatrona dhe të misin. Për të elonë këtë fe. Vallahi dhe se kam mendën me elonë. Thujvu, ata në të abajnë të vetën e une ka me bo temën. Thëtë vallahi, o gjali vlavit temë.
ta di se e as une që e kam mendin me hek dorë prej teje. Se kam mendin me hek dorë prej teje. Në kije për mas, graj, qoje si e kinis. Shqoni se qëfar besnikrije. Shqoni se qëfar vendoshmërije ka pas për nga meri sallallahu alaihi wasallam për dinin e vetë. Por se lene që kash, por se edhe gjemati vetë, i cidi, apo shoki vetë, i cidi nuk ishte musliman, i cidi ishte mushrik, shqoni se qëfar besnikrije. Shqoni se qëfar mbrojtje të hoqës e vetë. Qëfar mbrojtje të gjallit vlavit të vetë. Edhe se ka trastu kër është konë në pytje edhe jeta e tyre. Kër është konë në pytje edhe siguria e tyre. Për çka i ka ndejt mbrapa besës së dhonë. Edhe në përstam se gjdo popë dhe ka atë veçorin e vetë. Edhe se shqiptartë dalohën prej krejt kombëve tjera të Balkanit me fjallën besë. Është element, i cili element është fetar, e cila punë rjedhë nga feja. Besa është prej fejë. Muslimoni aq sa musliman është aq ma besë ka. Dhe se ne shqiptarët si popull dhe si komp e kemi pas një element të mirë që e ka pas emrin besë. Edhe kur të marrësh dhe të lexosh në për historitë evropiane, ndoshta edhe para 200, 300, 400 vjetëve, po edhe 500 vjetë më tepër, e përmendin fjallën besë për shqiptarët. Se shqiptarë kur ka dhonë besë, i ka ndejtë mbrapa besës së dhonë. Edhe atë element na duhet me rujtë. Edhe atë element duhet me vamsu edhe vlatëve tonë. Edhe atë element kur në zbanë me hupë. Sepse është pjesë e jetës tonë, pjesë e kombit tonë, pjesë e fesë tonë. Edhe këtë për përmendi për shak se besën e kam pasë edhe jo muslimant në të vaktë. Ebu Talib edhe psa konë më shtrek jo muslimant ka pasë besë. Edhe i kanë ndejtë në basë besës. Ne shqiptartë që e kemi pranu fejnë tonë dhe që këthejmi se imi muslimant, këtë besë duhet të arumë dhe të vazhdojmë këtë besë deri në fondë. Lusë Allahun Azzevajal që ne të jetojmë si pas sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe në këtë formë dhe në këtë mënyrë të na merr edhe shpirtin edhe emanetin e fundit. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah koftë razi për sabrin.